partia më e madhe serbe në Kosovë. Shumë shka varet edhe se si do tjetë qasja e jo vetëm shtetit, po dhe shoqërisë Kosovane në përgjithësi ndaj asaj pjese. Ajo popullat ka qenë e shtypur dhe në përkëmbur për gjatë gjithë kohës pas luftës, pra e kundërta e asaj që ka ne kemi menduar, shumica nga ne, dhe ata nuk janë të interesuar që të kthehen prapa. Por, kjo në kupton që ata e mbajnë shpresën se tani fillojnë ditë më të mira për ta dhe kjo duhet të ju dëshmohet. Pra, shteti, qeveria, duhet të ketë një vëmendje të shtuar për nevojat e asaj popullate dhe që t'ua dëshmojmë se e kemi seriozisht dhe nuk do t'i braktisim si që ka ndodhë ma herët me pushtetit e kaluara, nuk do t'i braktisim në duart e lista serbe. Është e vërtet që lista serbe, si një konglomerat mes krimit organizuar dhe organizimit politik, ka pas dhe vazhdojnë të ketë mbështetje të pa rezervë nga anë e Beogradit. Ata ma djelë tani funksionojnë në veri, ndonë se jo në ndërtesat e institucioneve dhe natyrisht se ua kemi kufizuar jashtëzakonisht shumë fushën e veprimit, por struktura e tyre në mos madhe mbetet atje, pra edhe i ka njerëz të tyre aktiv, dhe edhe tani ndërsa ne flasim, ta vazhdojnë me bërje të kontratave për punësim, dhe atë për punësim të përhershëm, natyresht, në institucionet e Republikës së Serbisë, pra në emër të shtetit sërb, punësohen në Kosovë. Dhe kjo mund të ketë një impakt elektoral, pa tjetër. Mirë po, unë po flasë për, jo për një grup të izoluar, që vazhdo në betët i lidhër në një një mënyrë ose tjetër me listën serbe. Unë po flasë për atë përshtypje që ma ka një shumica e popullatës. Pra, nëse kam biseduar, le të themi, me më shumë se 100 qytetarë të atjeshëm, në fakt, numri është edhe me masë kaqë, shumica absolute tyre tregojnë se kanë vuajtur në pushtetin e aso organizate dhe janë të interesuar që të mos rikthejet pra e njëta përvoj. A kanë frikë ende nga shantajin, nga kërsnimet që mundi marin nga grupet caktuara pikrish për këto që po bëjnë tani këthimin e targave, sepse kishte jave në kaluar disa që nuk prefera një stacionin policor kryesor për të bërë kërkesën për ndrim targës, por një tjetër më periferik nga frika se mund të pësojnë si që kishin parë me herët djegjet dhe turave të tjera. Si është kjo pjesë? Po, mund të imaginoni, nëse kam pas një përvojt keqe më shumë se 20 vjeqare, nuk është letë që për një moment në tërsi të largohet brenga dhe frika, por është dokë shumë ndryshe se sa më herë, kemi më shumë se 1300 aplikime vullnetare për regjistrim të targave, dhe kemi 100 aplikime për dokumente personale. Kjo është tregusi mjaftushëm se atje një ndryshim ka ndodhur dhe vazhdon të ndodhë. E dere në përmbushën 100% të objektivit, pra që ata të ndjehen 100% të sigur si qytetar të Republikës e Kosovës, natyrisht se mbetet ende punë për